Qiroj, agjerim, të lehtë dhe të pranuar. Shpresoj se do ju pëlqej edhe shija. Pjata është gati, kaloritë ulta, plot vitamina dhe minerale, për të na mbajtur ngopur për ditën që të agjerojmë dhe për të na ndihmuar që të ulim peshën e tepërt. Unë këtë pjatë do e shoqëroj edhe me një hurmë. Vazhdojmë me përgatitjen. Përsëri po sill edhe një tjetër recetë, hani dhe humni peshë në mënyrë të shëndetshme. Këtë radhë unë këtë recetë po e përgatis për syfyr, pasi do na jep energji të mjaftueshme që të mund të vazhdojmë ditën e nesërme. Për një person do na nevojitet vetëm gjysma e bananës. Fruta mali të ngrira, pra këtu ka përzierje të disa frutave. Vazhdojmë hedhim të blenderi 100 gram nga temet e ngrira. Tani brenda do shtoj një lugë gjelle, salc kosi, shmand, ajk ose pavlak. Kjo është më e pasur me proteina se sa kosi normal. Një lugë kafeje farë të zez nga kjo loj. Vazhdojmë tani gjithë këta përbërës i bluajmë me blender. Duhet të fitoni pra kështu një post të trash. Vazhdojmë tani e hedhim edhe në enën ku dhe e servojmë. Dhe duhet të dekorojmë pak për mbi. Do shtrej kështu nga pak lule shtridhe. Lule shtridhe janë të pasura me shumë vitamin C dhe janë të ulta në kalori. Pak fëstik të bluar të përdor, thjesht për t'i dhënë edhe pak ngjyrë. T'kemi një kontrast të bukur.